Federata Shqiptare e Sportit Shkollor ka organizuar një takim interesant për zhvillimin e burimeve pedagogjike që nxisin edukimin fizik në ciklet parashkollore dhe filore, ku ishte i ftuar dhe presidenti i HEPAS në Tiranë, Claude Scheuer. Zoti Scheuer theksoi faktin e rëndësishëm se këto takime i japin një shtyz zhvillimit të edukimit fizik në shkollë. Ky summit është pjesë e një projekti të bashkimit evropian në bashkëpunim me Universitetin e Luksemburgut. Ne po ndihmojmë në zhvillimin e burimeve pedagogjike për shkolla të cilat duan të përmirësojnë edukimin fizik. Synojmë të nxisim një jetë të shëndetshme për fëmijët. Ne kemi evente të tilla në 15 vende europiane. Unë mendoj se sfidat janë të ngjashme në të gjitha vendet. Ne përballemi me problemet e edukimit fizik, sepse shoqëria bëhet më inaktive dhe kjo është tema e projektit ton. Për të realizuar projektin ton, ne gjithashtu kërkojmë mbështetjen e qeverisë. Ndërkohë, koordinatori e Federatës Shqiptare të Sportit Shkollor, Gjeni Dimre, tregon qëllimin e kësaj nisme. Që qëllimi janë është se si të implementojmë dhe të praktikojmë më shumë aktivitet fizik dhe një jetesë e shëndetshme në shkollë, gjatë ditës së shkollës, por dhe jashtë saj, dhe kjo është punë e mësuesve të edukimit fizik, po jo vetëm, dhe drejtuesve, edukatorve, dhe moto jonë në këtë projekt është nuk ka arsim pa edukim fizik. Hapat që po bëjnë është kemi përgatitur të gjitha burimet në Shqip, të cilat do jenë të disponueshme për të gjitha kopshët dhe shkollat, dhe gjithashtu do zhvillojmë më tepër se si ti shpërndajmë jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë rajonet e tjera të Shqipërisë. Federata Shqiptare e Sportit Shkollor mendon të organizojë të tjera evente lidhur me këtë temë të rëndësishme të edukimit, jo vetëm në Tiranë, por dhe në qytete të tjera të Shqipërisë.